Jemi kthyer sërish drejt për drejt për të vjuar me edicion orës 15. Do të njihemi fillimisht me kryetitujt. Kombëtarja shqiptare luan sot sfidën e radhës në ligën e kombëve të ndaj Gjorgjisë. Silvinho pritet të aktivizojë Arbër Hoxha në vend të Qazim Laçit. Ndeshja do të transmetohet në orën 18 në TV Klan. Në serinë e qeverisë gjermane, kancelari Scholz priti liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor, ndërta edhe kryeministrin Rama. Scholz lavdëroi përparimin e këtyre shteteve në bashkëpunimin rajonal në fusha të ndryshme. Mediat italiane informojnë se është nisur drejt portit të Shëngjinit, tania e parë me emigrant, tania e marinës ushtarake e Libra, ga në bord të një grup azil kërkuesish afrikan që u shpëtua në detin Mezdë. Zëvendës kryeministri Belinda Balluku theksoi se unaza e madhe e Tiranës përfundon në fund të këtij viti. Ajo inspektoi kantierin e lotit 6 që lidh zonën e Dajtit ku kanë përfunduar 70% e punimeve. Revista Kolumbiane El Tiempo i ka kushtuar një artikull të gjatë turizmit në vendin tonë. Ajo rekomandon që Shqipëria të vizitohet gjatë muajve maj-shtator, veç plazheve sugjeron ecjet në mal dhe vendet e shumta arkeologjike. Çmimi Nobel për ekonomi shkon për tre laureatë amerikane. Ata kanë demonstruar rëndësinë e institucioneve për zhvillimin e një vendi, dhanë një uri të re se pse ka dallime kaq të mëdha në të ardhurat midis kombeve. I hedhim një vështrim më të detajuar zhvillimeve kryesore të ditës. Kombëtarja shqiptare luan sot sfidën e radhës në ligën e kombëve atë ndaj Gjorgjisë. Vetëm një ndryshim pritet që trajneri Silvinho të bëjë në formacion në vend të Qazim Laçit, mund të aktivizohet që në minutën e parë Arbër Hoxha. Një 90 minutash për të qenë ende në garë për objektivat në divizionin B të ligës së kombëve. Këmëtare shqiptare së nën të marë maksimumin prëmin e sotme në Tbilisi në orën 18, një fiture për të shpresuar që ndrimin jo vetëm në këtë nivel të ligës së kombëve, por edhe për të mbajtur gjallë shpresat e fitimit të grupit, mundësi që të jepte automatikisht kalimin një divizion më lartë dhe kualifikimin në play-offin e kupës së botës 2026. Trajneri Silvinho pritet të bëjë ndryshime në formacionin që do hedhë në fushën e lojës. Skema mbetet sërish e njëjtë me brazilianin që qëndron fanatik ndaj një 4-3-3. Në përgatitjet e fundit stërvitja u fokusua te përgatitja atletike ndërsa më pas loja me top dhe provimi i situatave apo skemave të ndryshme të lojës, duke provuar edhe goditjet në port. Arbër Hoxha pritet të rikthehet nga minuta parë për të ulur në stol Qazim Laçin. Në sfushori nuk ka bindur në humbje ndaj Republikës Çeke dhe vendin e tij pritet ta marrë pikërisht ansori Dinamos së Zagrebit. Ky besohet se është edhe ndryshimi vetëm për Silvinion që konfirmon pjesën tjetër të skuadrës. Në këtë mënyrë formacioni do formohet nga Strakosha në port, Hysaj, Ismaili, Kumbulla dhe Mitaj në mbrojtje, Ramadani, Aslani dhe Bajrami në mesin e fushës, teksa në majën e sulmit pritet rikonfirmimi Dakut e në ndim të tij të jetë Yasir Asani. Emocionet që ti përjetoni ekskluzivisht dhe falas në ekranin e televizionit kombëtar Klan. Më pak se 1000 tifoz pritet të jenë në stadium për të mbështetur kombëtaren shqiptare kundër Gjorgjisë. Largësia ka ndikuar në këtë aspekt, teksa sfida pritet të zhvillohet në Nëreshje dhe Shiut. Stadiumi Mikail Meski do të jetë arena ku tifoz shqiptar do të hedhin sytë mbrëmjen e sotme. Impianti me kapacitet pak më shumë se 27.000 vende është i dyti më i madh në Tbilisi, aty ku pritet të ketë një numër të madh tifozësh vendas. Pavarësisht kushteve atmosferike, ku parashikohet që të ketë edhe rreshë shiu, gjeorgjanët pritet të mbushin shkallët e stadiumit. Numër më i pak do të jetë me tifoz kuqezi, të cilët do të sfidojnë temperaturat rreth 15 gradë Celsius. Deri më tani fanatik të kombëtarës do të jenë rreth 500 persona, ndikuar kjo edhe nga distanca e largët. Kjo pasi distanca mes Tiranës dhe Tbilisit është 2617 kilometra, që gjithsesi ky fakt nuk i ka penguar për të garantuar një biletë në stadium. Edhe forma e treguar në dy ndeshjet e fundit ku PSU-a humbje ndaj Gjorgjisë dhe Republikës Çeke nuk ngroh ambientin në radhët e tifozëve. Në transfertin e Pragës tifozët ishin rreth 2000, por që nuk mjaftuan për të ndryshuar udh fatit të sfidës.
Dalemi tek politika në selinë e qeverisë gjermane, kancelari Olaf Scholz priti liderët e shteteve të Ballkanit Perëndimor në kuadër të samitit të Berlinit u miratua plani i veprimit për tregun e përbashkët rajonal. Scholz vlersoi zhvillimet që kanë pësuar vendet e rajonit. Do të presim pak çaste sa kronika të jetë gati. Liderët e Ballkanit Perëndimor të mbledhur në Berlin në kuadër të procesit të iniciuar nga qeveria gjermane kanë miratuar planin e veprimit për tregun e përbashkët rajonal për vitet 2025-2028. Ky dokument veçon thellimin e bashkëpunimit ekonomik në rajon dhe synon që të përmirësojë cilësinë e jetës së qytetarëve në këtë rajon. Marrëveshja e dytë nënshkruar gjatë samitit të Berlinit përqendrohet në lëvizshmërinë e studentëve në rajon. Kjo marrëveshje do të lehtësojë aksesin e barabartë të studentëve nga vendet e rajonit për të studiuar në institucionet e akredituara të arsimit të lartë. Ajo ka synim që të rrisë shkëmbimet akademike dhe të forcojë bashkëpunimin në arsim. Kjo marrëveshje do t'i ofrojë të rinjve më shumë mundësi për zhvillimin e tyre profesional dhe akademik. Në kuadër të procesit të Berlinit, po ashtu Kosova ka vendosur që të heqë regjimin e vizave për qytetarët e Bosnjë-Hercegovinës, vendim që do të hyjë në fuqi më datë 1 janar 2025. Në konferencën për shtyp pas samitit, kancelari gjerman Olaf Scholz dhe presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen shprehen edhe një herë vullnetin e tyre për të përshpejtuar antarësimin e plotë të shteteve të Ballkanit Perëndimor në familjen evropiane. Shqipëria nesër do të hedhë një tjetër hap drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Vendin do të mbajë në Luksemburg konferencën e dytë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian, e cila do të shqyrtojë kapitujt e parë të antarësimit. Ky 15 tetor i vitit 2024 hyn në historikun e marrëdhënieve të Shqipërisë me Brukselin, si momenti kur vendi tonë mundësohet nisje e shqyrtimit të grup kapiteve të parë, ato për çështjet themelore. Një rrugë gjatë që nis në vitin 1991, kohë kur Shqipëria vendosi marrëdhënie diplomatike me komunitetin evropian, të asaj kohe. Pas 15 vitesh, më datë 12 qershor të vitit 2006, vendi ynë arriti që të nënshkruaj marrëveshjen e stabilizimit asociimit me Bashkimin Evropian. Në këto 3 dekada, Bashkimi Evropian është donatori më i madh financiar i vendit tonë. Janë dashur 3 vite që më 28 prill të vitit 2009 në Prag gjatë presidencës çeke, Shqipëria të aplikonte zyrtarisht për marrjen e statusit kandidat për antarësimin në Bashkimin Evropian. Ndërkohë në muajin dhjetor të vitit 2010, u materializua edhe liberalizimi vizave për shqiptarët në zonën Schengen. Pas 5 vite shpritje, më datë 24 qershor të vitit 2014, Shqipëria do të merrte statusin e vendit kandidat. Përpjekjet e Shqipërisë dhe vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor për antarësim në Bashkimin Evropian janë ndikuar ndjeshëm edhe nga dinamikat e zhvillimeve në gjirin e vetë shteteve anëtare të kësaj organizate. Vendi ynë nuk arriti për 10 vitet në vijim që nga viti 2014 të merrte një datë për hapjen faktike të negociatave, i penguar edhe nga vetoja e Francës e Hollandës, e deklaruar që në vitin 2018 me pretendimet për rezultate të pakta konkrete në luftën ndaj krimit dhe korrupsionit në vend. We are, as far as the Commission is concerned, very impressed by the progress Albania is making. Për Shqipërinë kushtet themelore të asaj kohe përfshinin hartimin dhe zbatimin e një reforme zgjedhore, rezultatet konkrete në luftën ndaj krimit dhe korrupsionit, krijimin e prokurorisë speciale antikorrupsion SPAK, byros kombëtare të hetimit, përparimin në çështjen e vettingut, ndjekjen penale të prokurorëve dhe gjyqtarëve të përshtatur nga ky proces. Shqipëria vijoi më pas të realizojë reformat e kërkuara, sidomos atë në drejtësi, me ecurin drejt fundit të procesit të vettingut, krijimin e prokurorisë speciale kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit SPAK, byros kombëtare të hetimit, si dhe ndëshkimin e disa prej personaliteteve politike për akte korruptive. Këto rezultate bën të mundur që Brukseli në progres raportet e publikuara në vitet e fundit të jap nota pozitive për Shqipërinë,
por pengesë për hapjen faktike të negociatave sërish mbetën problemet e krijuara me shtetet fqinjë si Greqia. Edhe pse Shqipëria nuk ka forca politike antiperendimore, këto vonesa në procesin e integrimit janë ndërlidhur edhe me mungesën e konsensusit politik mes partive kryesore në vend për reformat e kërkuara nga Bashkimi Evropian. Sfidat e integrimit evropian edhe në vitet në vijim do të kenë të bëjnë me përparimin e Shqipërisë në konsolidimin e demokracisë, sundimin e ligjit dhe funksionimin e ekonomisë së tregut. Shqipëria pretendon që të antarësohet në Bashkimin Evropian në vitin 2030. Sa kaq presidenti Bega i ka kthyer në parlament ligjin për inspektimet, kreu i shtetit thotë se nuk ka pasur konsultim publik, nuk ka procedurë të veçantë të shqyrtimit dhe nuk është bërë analiza e kostos financiare, thuhet në dekret. Ligji u miratuar në parlament më 13 shtator dhe sipas qeverisë ndryshon marrëdhënien e trupave të inspektimit me biznesin dhe sipërmarrjen. Parashikohen më pak inspektime, jo masa administrative, por paralajmërim dhe lënie detyrash me qëllim vetë rregullim dhe vetë formalizimi. Drejtuesi politik i Partisë Socialiste për Diasporën Tauland Balla u takua me përfaqësues të komunitetit shqiptar në Romë. Ai kërkoi pjesëmarrje të lartë në procesin e votimit vitin e ardhshëm, duke cilësuar diasporën një pjesë integrale për zhvillimin e vendit. Në vijim të turit të takimeve me diasporën, ministri i shtetit për marrëdhëniet me parlamentin dhe drejtuesi politik i Partisë Socialiste për Diasporën, Tauland Balla u takua me aktivistë dhe përfaqësues të komunitetit shqiptar që jeton dhe punon në Rom. Gjatë fjalës së tij, Balla foli për votën e diasporës, e cila do të nisë zbatimin në zgjedhjet e vitit e ardhshëm. Dëgjoj shpesh disa prej atyre që jetojnë në Shqipëri dhe thonë po pse duhet kjo vota e këtyre që jetojnë jashtë, ta nuk rrin këtu. Pse këta do vendosin emrin ton, pa e vën pak mendjen punë që po të mos kishit qenë ju. Ekonomia jo nuk do të ishte ekonomia që është sot. Teksa bëri thirrje për pjesëmarrje masive në votimet e vitit që vjen, Balla nënvizoi përparimin e vendit në arenën ndërkombëtare, duke përmendur hapjen zyrtare të kapitujve të parë të negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian si një arritje e rëndësishme. Shqipëria sot është shumë e respektuar në arenën ndërkombëtare se sa ka qenë vite më parë. Shqipëria në javën që nisim hap zyrtarisht kapitujt e parë e marrëveshjes për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Ne synojmë me Edi Ramën kryeministër ta përmbyllim deri në vitin 2030. Ministri Balla theksoi suksesin e një arzakonshëm të Shqipërisë në turizëm, e cila ka kapërcyer imazhin negativ që dikur shfaqi në mediat ndërkombëtare, veçanërisht në ato italiane, duke u kthyer në një destinacion të preferuar për pushimet. Mediat italiane informojnë se është nisur drejt portit të Shëngjinit tania e parë me emigrant. Tania e marinës ushtarake Libra ka në bord një grup azil kërkuesish afrikan që u shpëtuan në mesdhe. Ania e marinës ushtarake italiane quajtur Libra është nisur nga porti Lampedusës drejt ajtit të Shëngjinit me grupin e parë të azil kërkuesve afrikan të shpëtuar në detin mesdhe. Në bordin e kësaj anije përpara nisjes u krye kontrolli fillestar i azil kërkuesve, të cilët u transferuan drejt bregut tjetër të Adriatikut, ku në funksion të plot janë tashmë qendrat e ngritura në Shëngjin dhe e gjatër nga pala italiane. Aty azil kërkuesit do të marrë një përgjigje brenda 4 javësh për kërkesat e tyre për azil. Nëse përgjigja do të jetë pozitive, ata do të transferohen në qendrat e pritjes në Itali, përndryshe ata do të kthehen në vendin e tyre të origjinës. Një komision i ngritur nga prefektura e Romës do të shqyrtojë kërkesat për azil pasi të jenë kryer intervistat me videokonferencë mes Italisë dhe Shqipërisë. Në replikë me OJQ që veprojnë në detin mesdhe, kryeministja italiane Giorgia Meloni deklaroi se ajo drejton një qeveri që me mandat të plotë të marrë nga qytetarët, po punon për mbrojtjen e kufive italian dhe për ndalimin e trafikimit të qenieve njerëzore nëpërmjet veprimeve konkrete bazuar në marrëveshje ndërkombëtare. Deri tani 15 shtete të Bashkimit Evropian kanë përcjellë Komisionit Evropian një letër në të cilën kërkojnë zbatimin e modelit italo-shqiptar kundër imigracionit të parregullt. Thank you.
Spak mertu pande urish kryebashkiaku në Pogradecit Eduard Kapri. Ai akuzohet për shpërdorim detyre pas i ka lejuar ndërtimin në një pallati në kundërshtim me ligjin. Administratori i firmës së ndërtimit ishte vëllai. Spak ka mbyllur hetimet dhe ka quar në gjykat ndosjen në ngarkim të ish-kryetarit të bashkisë së Pogradecit, Eduard Kapri. Prokuroria ka ngritur ndaj tij akuzën e shpërdorimit të detyres që rëndon edhe ndaj dy zyrtarëve të tjerë, Besian Meço me detyrë jurist në këtë institucion dhe Besmira Niko, specialiste pranë drejtorisë së planifikimit dhe zhvillimit të territorit në bashkinë Pogradec. Në njoftimin zyrtar Spak thotë se Kapri në cilësinë e kryebashkiakut dhe në bashkëpunim me dy punonjësit e tjerë kanë lejuar kryerjen e punimeve në kundërshtim me ligjin të një pallati 14 katësh nga shoqëria Gedi SHPK. Administratori i këtij subjekti është Gëzim Kapri, vëllai i kryebashkiakut. Rezulton se bashkia Pogradecit i kishte refuzuar zgjatjen e lejes së ndërtimit pasi kompania kishte bërë kërkesën jashtë afateve ligjore. Spak thotë se kryetari i bashkisë Pogradec lejoi jo vetëm përfundimin e punimeve të pezulluara, por edhe ndërtimin e një objekti 14 katësh në rrugën Reshit Çollaku në Pogradec nga shoqëria ndërtuese Gedi SHPK me administrator vëllain e tij. Ky ndërtim u lejua në kundërshtim të dy neneve të ligjit për planifikimin dhe zhvillimin e territorit. Spak thot se kjo solli përfitime materiale të padrejta për shoqërinë Gedi SHPK, pasi u shtua si përfaqja ndërtimore me dy kate. Për më tepër, dhënia e këtij vendimi është bërë në kushtet e konfliktit të hapur të interesit nga ana e të pandehurit Eduard Kapri, thot Spak në njoftimin zyrtar. Gjykata e Korçës ka lënë në burg tre dëshmitarët e vrasjes së Egli Progës, ata mohuan para tokave të zeza akuzën, ndërsa më parë ishin nën mas detyrim paraqitje. Nga hetimet e prokurorisë rezultoi se ata kishin fshir pamjet e kamerave të sigurisë në vendngjarje. Për vrasjen akuzohet Denis Meçe. Krimi ndodhi më 10 gusht në Pogradec. Proga ndroi jetë pas goditjeve në pjesën e kokës. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku deklaroi se unaza e madhe e Tiranës përfundon në fund të këtij viti. Ajo inspektoi kantierin e lotit 6 që lidh zonën e Dajtit, ku kanë përfunduar 70% e punimeve. Zëvendës kryeministra një herazi ministre infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku inspektoi punimet në lotin 6 të unazës së madhe, e cila lidh zonën e Dajtit. Sipas ministres Balluku, deri më tani janë kryer mbi 70% e punimeve të unazës, ndërkohë që në këtë lot, për të shmangur prishjen masive të banesave, gjurma e punimeve ka ndjekur për rrojën e Gjerozës. E kemi zgjedhur pikërisht për qëndruar në shtratin e Projit, pasi nëse do të shkonim majtas apo djatha, intensiteti i prishjes së banesave do të ishte shumë i lartë. Autostrad, rrugë urbane të kategorisë A, duhet a themi këtë me shpejtësinë 140 km. Si në çdo rast, ne kemi vënë një afat për të gjithë unazën, e cila duhet përfundojë para mbarimit të këtij viti. Sipas Ballukut, përfundimi i unazës së madhe do të sjellë një reduktim të ndjeshëm të trafikut në Tiranë. Një objektiv tjetër në infrastrukturën urbane, e cila ndërlidhet në mënyrë moderne me të gjithë pjesën e infrastrukturës kombëtare që janë autostradat që vijnë gjithë në Tiranë apo dalin nga kryeqyteti. E rëndësishme është që të ruajmë të njëjtën linjë të sinjalistikës, të njëjtën linjë të mobilimit urban, pra ndriçim, gjelbrim dhe gjithçka tjetër. Mirza Balluku tha se linja e re e tensionit të lartë në këtë segment do të jetë nëntokësore. Si pjesë e vizionit të qeverisë, Shqipëria 2030, korporata shqiptare investimeve po krijon një model të ri në vendin tonë për administrimin e pronave publike. Sipas ministrit e ekonomisë Blendi Gonxhia, kjo korporatë do të jetë qendra më e rëndësishme e panajireve dhe ekspozitave në Ballkan. Korporata shqiptare investimeve po krijon një model të ri të administrimit të pronave publike, duke i orientuar ato drejt zhvillimit dhe krijimit të mundësive të reja. Sipas ministrit Blendi Gonxhia, kjo korporat është pjesë e vizionit të qeverisë për Shqipërinë 2030. Sot ne prezantojmë një projekt që është pjesë e vizionit të qeverisë për Shqipërinë 2030. Expo Albania është padyshim një nga diamantët në kolanën e investimeve që pritet realizohen përmes AIC-s dhe praktikës religjore. Ajo do të jetë qendra më e rëndësishme e panajireve dhe ekspozitave në Ballkan dhe do ta vendosë Shqipërinë në hartën e industrisë me rritje më të shpejtë, atë të panajireve dhe të ekspozitave. Industria e panajireve dhe ekspozitave përfaqëson sot një treg me vlerë 10 miliardë euro dhe rreth 35.000 evente në vit.
Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit do të vijojë të nxjisë transformimin e zonave të braktisura në qendra zhvillimi përmes partneritetit publik-privat dhe do të mbështesë për zgjedhjen e partnerëve të përshtatshëm përmes garave të suksesshme ndërkombëtare. Në Tiranë u zhvillua panajiri Tirana Agrofair, një vend që mblodhi fermer nga e gjithë Shqipëria dhe bizneset të ndryshme. Kryetari i bashkisë Veliaj tha se synimi është promovimi i prodhimeve vendase dhe shërbimeve tradicionale shqiptare. Panajiri Tirana Agrofair, një vend që mblodhi në kryeqytet fermer nga e gjithë Shqipëria dhe bizneset të ndryshme, u prezantuan produktet e freskëta dhe autoktone me vulën Made in Albania. Kryetari i bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, gjatë vizitës në panajir, theksoi rëndësinë e mbështetjes së bizneseve të vogla dhe familjare për produktet lokale. Gjithmonë ftesa është blini produkte lokale, ndihmoni bizneset e vogla, ndihmoni bizneset familjare. Kush blen një palfiku, ose kush blen pak kafe, ose kush blen rakinë dhe verën, kush blen pak ushqime. Nu ka bërë vetëm shtrimin e tavolinës, ka ndihmuar edhe një vajzë vogël të blej puantet për të shkuar në balet e librat e shkollës, dhe ka ndihmuar edhe një çunt vogël që të blej këpucët e para të futbollit. Teksa punimet për autostradën Tiranë-Durrës kanë nisur tashmë, Velia njoftoi se të gjitha pishat që po zhvendosen nga aty do të mbillen në parqet e liçenit të Tiranës, Farkës dhe Prushit. Të gjithë pishat që i hiqen nga autostrada për zgjerimin e Korsisë do transferohen në parkun e liçenit Tiranës, në parkun e liçenit Farkës dhe në parkun e liçenit të Prushit, kështu që sigurohemi që asnjë gjë nuk shkon dëm. Veliaj nënvizoi se fal mbështetjes dhe bashkëpunimit projektet për Tiranën do të vijojnë. Hotelet në Durrës janë të rezervuara edhe në muajt e vjeshtës, sipas operatorëve turistik, shumë kërkesa ka nga vendet nordike. Moti me temperaturat e larta ka bërë që sezoni turistik në Durrës të zgjatet edhe për tej muajve të verës. Operatorët turistik në këtë qytet thonë se ka ende prenotime nga turistë të huaj kryesisht nga vendet nordike. Në muajin tetor që jemi tani aktualisht, okupanca hoteleve, paktën këtu hotelet në zonën e Durrësit është diku 50-60%, ku spikasim, po them, pjesa më e madhe e turistëve janë turistët nordik, gjerman dhe një pjesë turistëve sloven. Momentalisht ka, nuk janë në numër të madh, por që ka rezervime dhe ka turistë akoma në hotel. Për operatorët turistik, përgatitjet për sezonin e vitit të ardhshëm duhet të nisin që tani, ndërsa ata përkrajnë nismën e qeverisë shqiptare për një menaxhim të ri në plazhe. Plazhet do jenë të më të kuruara, mendoj, do jenë edhe më do ofrojnë edhe një shërbim më profesional dhe do ketë edhe hapësira publike për të cilët, siç e dim, ka pas mungesa kohët e fundit. Bizneset ofrojnë më shumë sistemim dhe rregull për pjesën e plazhit privat që ofrojnë dhe unë jam dakord me këtë gjë. Për operatorët turistik në qytetin bregdetar të Durrësit, sezoni i këtij viti konsiderohet i suksesshëm, nisur edhe nga fluksi i lartë i turistëve si atyre vendas nga rajoni i huaj. Qytetarët dhe vizitorët në Vlorë shfrytëzojnë ditët me diell duke shëtitur buzëdetit. Mes tyre ka edhe turistë të huaj, të cilët vlerësojnë bukuritë e qytetit. Ditët e ngrota të këtij mes tetori kalohen buzëdetit. Qytetar e vizitor në Vlorë e kanë shfrytzuar motin me kushte të mira për të dalë për ecje në shëtitoren e qytetit. Në këtë periudhë është qetësi dhe kjo preferohet nga vizitorët. Është një ditë e zakonshme tetori, e ngrotë. Vazhdojnë temperaturat të jenë mite, edhe turistë shikojmë që ka vazhdojnë të ketë akoma. Shumë bukur, koha shumë e mirë, shumë e përshtatshme, për ne pleqë sidomos. Vlora i ka gjitha bukurinë, edhe malin, edhe detin. Edhe vendi që rrethohet me det, që mundat me fjerin, dhe një sarandë, që mundat me sarandë. Në gjithë Shqipërinë, Vlora është me bukur. Shiko dhe shkruaj. Që do me thënë? Që do me thënë, s'ka si Vlora o vëlla. Edhe në këtë periudhë të vjeshtës nuk mungojnë turistët e huaj, të cilët vlerësojnë bukuritë e qytetit bregdetar. Në fakt ajo që na pëlqen më shumë janë plazhet e bukura, panorama, po edhe njerëzit janë shumë të sjellshëm. Ajo që kanë vërejtur është se shëtitoria e bregdetit tuaj është më e pastër se vitet e kaluara. Autoritetet janë kujdesur që edhe në këtë periudhë të ketë aktivitete të ndryshme për të pritur sa më mirë vizitorët.
Revista Kolumbiane El Tiempo i ka kushtuar një artikull të gjatë të turizmit në vendin tonë. Ajo rekomandon që Shqipëria të vizitohet gjatë muajve maj shtator si periudha më e mirë e vitit. Tekson se veç plazheve turistët mund të shijojnë ecjet në mal dhe vendet e shumta arkeologjike. Shqipëria po shfaqet në turizmin ndërkombëtar si Karaibet e Europës dhe po konsolidohet në hartën turistike të kontinentit të vjetër. Kështu shkruan revista Kolumbiane El Tiempo. Në artikull shkruhet se është relativisht më lirë se sa të vizitosh vendet e tjera të Europës, dhe se mira vizitor nga e gjithë bota vinë për të zbuluar plazhet e saj të ëndrave. Nëse udhëtoni nga Kolumbia, nuk keni nevojë për vizë të veçantë për të hyrë në Shqipëri, nevojitet vetëm një leje për të qëndruar në atë vend për 90 ditë. Në shkrim rekomandohet se koha më e mirë për të vizituar Shqipërinë është midis majit dhe shtatorit, qoftë për të zbuluar historinë përmes mbetjeve arkeologjike të qytetit antik të Apollonisë apo Butrintit, apo për të pushuar në një nga plazhet e Rivierës shqiptare. Një nga pikat më të spikatura në jug është Ksamili me plazhet e bukura dhe tre ishujt. Edhe plazhi i Dhërmiut shquhet si një nga destinacionet më të njohura të Rivierës shqiptare me ujëra blu, ideale jo vetëm për qetësi, por edhe për aktivitete ujore. Gjithashtu Tirana, kryeqyteti, paraqet një larmi atraksionesh turistike. Pika nisjes për ta eksploruar mund të jetë Sheshi Skënderbej, zemra e qytetit, ka ku mund të vizitoni Muzeun Historik Kombëtar dhe lagjen shumë gjyrshe të bllokut, i famshëm për jetën e natës. Por nuk duhet harruar dhe Beratë, qyteti i një mbi një dritareve. Është një nga qytetet më të vjetra në Shqipëri, i njohur dhe nga UNESCO për arkitekturën e tij unike. Për adhuruesit e ecjes dhe natyrës, një tjetër pikë kryesore është Parku Kombëtar i Llogaras me pamje panoramike të detit jonë dhe Rivierës Mahnitëse shqiptare. Sipas të dhënave zyrtare, për periudhën janar-shtator 2024 janë regjistruar rreth 9.7 milion vizitorë të huaj. Kjo javë do të jetë me diell dhe ngrohtë, sipas sinoptikanëve temperaturat do të jenë të larta, duke arritur deri në 30 gradë. Pas ditës së premte priten rreshje shiu, të cilat do të na shoqërojnë edhe gjatë fundjavës. Edhe pse jemi në mes të muajit tetor, kushtet e motit, por edhe temperaturat këtë javë do të pësojnë në rritje, duke arritur vlera tipike të fillimit të verës. Moti do t'jeti kthjellë, do t'kemi intervalet gjata me kthjellime, pranësira të lehta dhe kalimtare dhe të paktën deri ditën e premte do të kemi një mot pareshje. Për sa i përket vlerave termike, maksimalet në zonat malore ngjiten në 21 gradë. Ndërkohë presim 28 gradë nga e marta e mërkura dhe ejte do të ketë sërish rritje duke bërë që ditën e ejte të jemi në 30 gradë Celsius. Pra, edhe pse jemi në tetor, temperatura 30 gradë i përket muaj qershor. Si pas sinoptikanes, të premte në pas mesditës pritet të shtohen vranësirat dhe të ketë rreshje shiu. Për sa i përket vranësirave dhe rreshjeve, presim që të vinë kryesisht ditën e premte në pjesën e dytë të ditës, po ashtu edhe fundjava do jetë e paqëndrueshme. Si pas parashikimeve të sinoptikanve, i gjithë gatishulli i Ballkanit këtë javë do të përjetojë një verë të dytë. Dronët e grupit militant Hezbollah shënjestruan një qendër ushtarake izraelite duke vrarë 4 ushtarë izraelit dhe plagosur mbi 60 të tjerë. Nga ana tjetër, disa persona mbetën të vrarë dhe mbi 70 të tjerë u plagosën pasi sulmet izraelite bombarduan një kamp ku strehoshin palestinezët dhe zhvendosur në veriun e Gazës. Katër ushtarë izraelit kanë mbetur të vrarë dhe mbi 60 të tjerë u plagosën si pasojë një sulmi me dron nga Hezbollahu në një bazë ushtarake në Izraelin Verior. Sulmi ndodhi në bazën ushtarake Binjamina, në jug të Haifës dhe vjen pas disa paralajmërimeve nga Hezbollahu se sulmet do të përshkallëzoheshin. Menjëherë pas sulmit sirenat u ndezën në të gjithë Izraelin. Grupi militant bëri të ditur se kishte shënjestruar kampin e Izraelin Verior duke përdorur një numër të madh dronësh. Hezbollahu ka marrë përgjegjësinë për sulmin, për të cilën tha se kishte në shënjestër brigadën Golani të forcave të mbrojtjes së Izraelit, e cila është vendosur midis Tel Avivit dhe Haifës. Nga ana tjetër, disa persona mbetën të vrarë dhe mbi 70 të tjerë u plagosën pasi sulmet izraelite bombarduan një kamp ku strehoheshin palestinezët e zhvendosur në midis të spitalit Al-Aqsa në Deir el-Bala. Numri i të vdekurve pritet të rritet, ndërsa ekipet e shpëtimit po përpiqen të kërkojnë për të mbijetuar.
Avionet izraelit shënjestruan palestinezët të cilët ishin vendosur brenda spitalit, ku rreth 1 milion njerëz janë strehur si pasojë sulmeve izraelite. Ushtria tha se goditi militantët që vepronin nga një qendër komanduese brenda kompleksit. Zyrtarët palestinezë dhe të Kombeve të Bashkuara kanë për të ditur se nuk ka zona të sigurta në Gaza. Ata kanë shprehur gjithashtu shqetësime për mungesat e mëdha të ushqimit, karburantit dhe furnizimeve mjekësore në Gazën Veriore. Për Rusinë, stërvitjet bërthamore të NATO-s nxisin më tepër tensionet mes vendeve, ndërkohë sipas shefit aleancës Mark Rutte, këto janë mesazhet e qarta se NATO do të mbrojë aleatët. NATO po zhvillon stërvitjen e saj vjetore bërthamore Steadfast Nun, e cila do të zgjas 2 javë. Avionet luftarak F-35A dhe B-52 janë në mesin e rreth 60 avionëve nga 13 vende që marrin pjesë në stërvitjet e organizuara nga Belgjika dhe Holanda. Sipas shefit të aleancës më të madhe ushtarake në botë, Mark Rutte, këto janë një mesazh i qartë për Moskën se NATO do të mbrojë të gjithë aleatët e saj dhe është një përgjigje ndaj retorikës së shtuar të presidentit Vladimir Putin, i cili ka kërcënuar se do të përdor armë bërthamore. Pjesa më e madhe e stërvitjes po bëhet në detin e Veriut dhe sipas zyrtarëve të NATO-s, Moska është e informuar për këto stërvitje. Kjo e fundit reagoi përmes zëdhënësit të saj Dimitri Peskov. Në kushtet e një lufte të nxehtë, e cila po zhvillohet në kuadrin e konfliktit të Ukrainës, ushtrime të tilla nuk çojnë asgjë tjetër përveç se për shkallëzimin të mëtejshëm të tensioneve, deklaroi Peskov. Pekini ka nisur stërvitjet rreth Tajvanit si një reagim kundër atyre që kërkojnë pavarësi për ishullin. Nga ana tjetër, Tajvani ka dënuar këtë veprim duke cilësuar si provokim të rënd nga Kina. Kina po zhvillon stërvitje ushtarake rreth Tajvanit si një paralajmërim kundrejt atyre që kërkojnë pavarësi për ishullin. Stërvitjet e quajtura Joint Sword 2024 shihen si reagim ndaj fjalimit të presidentit tajvanez William Lai javën e kaluar. Ministria e Mbrojtjes së Tajvanit ka dënuar këtë veprim duke e cilësuar si provokim dhe shprehu gatishmërinë për të mbrojtur. Anije dhe avionet kinez janë pozicionuar në afërsitë e Tajvanit nga drejtime të ndryshme duke bllokuar portet dhe zonat kryesore. Me stërvitjet, Kina po i dërgon një mesazh presidentit të Tajvanit William Lai se lëvizjet të drejtë pavarësisë së Tajvanit janë një betejë e humbur. Ndërsa presidenti i Tajvanit, William Lai, ka deklaruar se stërvitjet kineze kanë si synim të prishin paqen dhe stabilitetin rajonal, sipas tij qeveria do të mbrojë sistemin demokratik të Tajvanit dhe sigurinë kombëtare përballë kërcënimeve të jashtme. Korea e Veriut po përgatitet të hedhë në erë të gjitha lidhjet rrugore me Korenë e Jugut. Ky përshkallëzim mes dy vendeve vjen pasi Pjenjani akuzoi Seulin se kishte dërguar dron në hapësirën e saj ajrore. Ashtu si që paralajmëroi javën e kaluar se do të ndërpriste të gjitha lidhjet rrugore dhe heku rrëdhore me Seulin, Korea e Veriut tani më po merr hapa konkret për të zbatuar këtë vendim. Një zëdhënës ushtarak në Seul u shpreh se trupat ushtarake të Pjenjanit po punojnë në anën tjetër të kufirit, pranë brigjeve perëndimore dhe lindore për të hedhur në erë të gjitha lidhjet rrugore dhe heku rrëdhore. Javën e kaluar, ushtria e Koreas së Veriut tha se do të merrte këtë vendim në përgjigje të stërvitjeve ushtarake. Më herët, Korea e Veriut akuzoi Korenë e Jugut për dërgimin e një sër dronësh, të cilët shpërndanin një numër flet palosjesh kundër regjimit të liderit Kim Jong-un, një veprim që Korea e Veriut e cilësoi një provokim të rëndë politik dhe ushtarak që mund të çonte në konflikt armatosur. Pjenjani pretendon se dronët kanë depërtuar 3 herë në hapësirën ajrore të kryeqytetit ditët e fundit. Një person i armatosur është arrestuar në Kaliforni pasi tentoi të hynte në mitingun ku do të fliste Donald Trump. Autoritetet thanë në një deklaratë se mund të kenë parandaluar një tjetër atentat ndaj ish-presidentit. Një burri i cili mbante një pushkë gjau dhe një pistolet u arrestua pranë dobimit të Donald Trump në Coachella, Kaliforni. 49-vjeçari Van Miller, antari një organizate antiqeveritare dhe ekstremit të djathtë, dyshohet se po planifikonte të vriste Trump. Ai kishte me vete një armë dhe një karikaturë si dhe karta identiteti false për gazetarët dhe për zonën e spektatorëve VIP. 49-vjeçari u konstatua nga policia dhe jo nga siguria e Trump në një pikë kontrolli rreth 1 kilometër nga vendi i fjalimit, ndërsa ish-presidenti amerikan ende nuk kishte dalë në skenë. Miller u arrestua. Incidenti nuk ndikoi në sigurinë e ish-presidentit Trump ose të pjesëmarrësve në dobim, sa sherifi i qarkut të Riverside. Shërbimi sekret amerikan deklaroi se Trump nuk ishte në rrezik. Incidenti vjen pas dy tentativave për vrasje ndaj ish-presidentit amerikan Donald Trump.
Vetëm disa ditë pasi uragani Milton goditi Floridën, presidenti Joe Biden ka njoftuar paketën miliona dollarësh për dëmet e shkaktuara nga kjo fatkeqësi natyrore. Biden bëri thirrje për më shumë bashkëpunim mes demokratëve dhe republikanëve. I ndodhur para një shtëpie të shkatruar në një plazh të Floridës, presidenti amerikan Joe Biden premtoi se do të ofrojë mbështetje për komunitetet e prekura nga uragani Milton. I'm here in Florida for the second time in two weeks. Jam në Florida për herë të dytë brenda dy javëve për të parë dëmet e uraganit shkatrues. Patmirësisht ndikimi nuk ishte aq i rëndë sa ishte parashikuar, por për disa individ, ky uragan ka rezultuar katastrofik. Ata kanë humbur shtëpitë e tyre, por më e rëndësishmja, shumë prej tyre kanë humbur të afërmit. Nga ana tjetër, republikanët e udhëhequr nga ish-presidenti Donald Trump akuzuan administratën e Biden se nuk po bën sa duhet për të ndihmuar njerëzit. Për këto deklarata, kreu i shtëpisë së bardhë pati një reagim. And it's in moments like this we come together to take care of each other. Janë momente të tilla ku ne bashkohemi për të kujdesur për njëri tjetrin, jo si demokrat apo republikan, por si amerikan. Presidenti amerikan Joe Biden njoftoi një paket ndihme prej më shumë se 600 milion dollar për dëmet në rrjetin elektrik që u shkaktuan nga uraganet Helene dhe Milton. Aktualisht, Agjencia Federale e Menaxhimit të Emergjencave ka fonde për të përmbushur nevojat imediate, por administrata e Biden po kërkon më shumë para nga Kongresi, duke qenë se kjo zonë mund të goditet edhe nga fatkeqësi të tjera deri në përfundimin e sezonit të uraganeve. Lamine Yamal humbet sfidën me Serbin, 17 vjeçari ka lënë grumbullimin për shkak të një tendosje muskulare. Epidemia dëmtimeve nuk ka të ndalur as të kontare. Lamine Yamal do të humbas ndeshjen kundër Serbis në grupin A4 të Ligës së Kombeve, pas një tendosje muskulore. Shkalla dëmtimit është e lehtë, gjithsesi tekniku Luis de la Fuente nuk ka kërkuar të rrezikojë me futbollistin, duke larguar kështu nga grumbullimi. 17 vjeçari u zëvendësua në minutën e 93 në fitore 1-0 të Spanjës ndaj Danimarkës, teksa u pa duke qaluar në autobus pas ndeshjes. Rodrigo Riquelme i Atletico së Madridit është thirrur për të zëvendësuar Yamal. Spanja kryeson grupin me 7 pikë nga 3 ndeshjet e saj, ndjekur nga Danimarka me 6 dhe Serbia me 4 pikë. Në këtë grup gjendet Zvicra fundit me 0 pikë. Në një qytet në Nigeri mbahet çdo vit festivali i cili nderon lidhjen unike që kanë binjakët me njëri tjetrin. Organizatorët e festivalit thonë se synojnë rekordin Guinness. Qyteti Igboora në shtetin e Nigerisë u zgjua me muzikë dhe festime me rastin e festivalit vjetor të binjakëve. Në këtë event shfaqen grupe binjakësh të moshave të ndryshme duke bërë foto, të veshur me rroba të njëjta dhe të shoqëruar nga bateristë dhe kërcimtar. Qëllimi është të tregohet lidhja e veçantë që kanë binjakët. Opejemi Daniel është e vetmja që nuk ka një motor binjake, por në familjen e saj janë të gjithë. Kam patur një interes të veçantë për binjakët kur ishim të vegjël. Unë jam e vetmja që nuk jam binjake nga familja ime. Nëna ime ka pasur binjak 5 herë, unë gëzosha kur ishija, kështu që shpresoja që edhe unë një ditë do të kem binjak, të cilët do t'i vesh me të njëjtat rroba dhe këpucë. Doja shumë të kem binjak dhe i kam tani. Binjakët janë të zakonshëm në grupin etnik Yoruba që dominojnë Nigerin jugperëndimore. Një studim i vitit 1970 nga një gjinekolog britanik zbuloi se rreth 50 grupe binjakësh lindin në çdo 1000 lindje. Pendasit besojnë se shkalla e lartë e lindjeve të binjakëve është e lidhur me një lloj supe të veçantë që ata përgatisin, por mjekët e lidhin me faktorin gjenetik. Festivali i si vjetshëm pati më pak binjak të pranishëm në krahasim me vitet e mëparshme. Organizatorët synojnë të vendosin një rekord botëror Guinness për numrin më të madh të binjakëve dhe të bëjnë të mundur që UNESCO ta njohë si një ngjarje të trashëgimisë kulturore. Me provën e 5 të realizuar me sukses nga njëa kozmike Starship, u hap një kapitull i ri për misionet në hapësirë, testet treguan se përmirësimet teknologjike të inxhinierisë funksionuan në mënyrë të jashtëzakonshme. 4, 3, 2, 1. Fluturimi i 13 tetor 2024 i anijes kozmike Starship i SpaceX hyn në histori. Konsiderohet një ndër ngjarjet më të rëndësishme që lidhen me hapësirën dhe suksesi i provës së 5 hap një kapitull të ri në misionet e ardhshme hapësinore. Kompania SpaceX e Elon Musk lëshoi anijen kozmike gjigande në një provë pa ekipazh dhe raketa që i dha shtytjen u rekuperua me krah robotik gjigant
ndërsa mjeti hapsinor, pasi bëri një trajektore rreth planetit ton, u rikthye në atmosferë mbi oqeanin Indian, duke i rezistuar temperaturave deri në 3000 gradë Celsius. Në krahasim me testet e mëparshme, kjo provë tregoi se përmirësimet teknologjike dhe të inxhinierisë aerospaciale funksionuan në mënyrë të jashtëzakonshme, duke zgjidhur gjithë problemet e mëparshme. Super Heavy Starship si struktur përbëhet nga dy stade. Super Heavy është 70 metra dhe ka 33 motor Raptor me metan. Ndërsa Starship, pjesa e sipërme, është 49 metra dhe ushqehet me 6 motor Raptor. Të dy stadet janë të projektuar të ripërdoren, njëri për të krijuar shtytjen e nisjes dhe tjetri për të realizuar misionet, që do të jenë ato që do të çojnë njeriu në Hën dhe Mars në të ardhmen, ndër idet më ambicioze të SpaceX. Në kuadër të misionit të NASA-s Artemis, në fund të 2026-s, pritet që Starship të transportojë në polin jugor të Hënës astronautët për eksplorimin hapsinor. Shkojmë në publicitet.